Subhanalla, e dëgjera para disa dite një rast shumë interesant për mu hira parë që kom dëgju, ndërsa dhe për juve. Një rast që i ka ndodh një djetarit të sojkohe, shekhu të njore, Bujsak el Huenit, rahim, hafi dhe hullaf. A e ka një sprovë, një smunje, po kone funde ka pas një sprovë, bagi më të madhe, ku i është përkecu gjendja, dhe si pasoj e këti përkecimit të gjendës në cora, janë dëtru që t'ja amputojnë, t'ja këputin komën atë. Në këtë sprovën e fundit, i ka ndodhë një ngjarje shumë interesant atë. Nga se, deri të amputimi këmbës ka ardhë, përshka këtë do të të helmimit, apo nivellin dhe shkallës së lartë të helmimit në gjak që e ka pas, sa që kjo helmim ja ka dëmtu mëlqin, ja ka dëmtu edhe pjesë tjera vitale të trupit të ti, sa që ka shku duke u përkecu skajshme në gjendja ti dhe ka qenë rizikumë me vdekja. Po dhe këtë gjendje bëjshë a përpjekje që ti përdorit të gjitha duat, lutjet e Allah e pejgamberit e son që ka bo Allah gjelon këto situata. Po për subhanallah, dua u lkerë heqë nuk mbi kënë mes do të me kënduat. Kjo dua pikë me nëzirë për krize. Apo kjo është absolutisht, dhe pse e kam komentu disë herë, e kam thonë shumë herë edhe, e kam tretu në përderë se shumë herë, dhe absolutisht, thu se nuk egziston fare këtë dua. Dhe edhe në moment, e pa është dikun shkrum, a emnin mjekut, a ndë një ku e di reklam që ka të qoftë, një njëri për shemë bëke reklam, apo mjek emnin Abdul Halim. Apo, edhe si e kum po Abdul Halim, më shkutu emni Allah El Halim. Dhe si më shkutu emni Allah El Halim, më shkutu, subhanallah, me njerë do lë kërbë. Që ta lësë Allah në gjellëvala me mëzirë nga kjo krizë, me emni ti El Halim. Apo. Që ka këtë inspirim të Allah gjellëvala, subhanallah, mi ka dhu qëre, kejtë dijen se e ki ti o petë e herën, apo, ta qëj një reklama ti ta kujtën, apo. Si s'ki, s'ki ki pun dije. Ai kanë forcën Allahu vallahi ata me shahadet me dije, se sa për dijen ton, vdesëm se xhailat më të mëdha Allahu na ruaj ata. Andaj shikja ka kujtu, thotë edhe fillova thotë shumë me lutë Allah me këtë dua, shumë. La ilaha illa Allahu al-azimul halim. Me lutë Allah shumë me këtë lutje. Thotë derisa u përkecu gjendja ime shumë, thotë edhe një natë gruaja ime pa ondër atë. Subhanallah. Ka pa ondër se i ka ardhur në njëri në formë caktume, dërsa unë e ishtrim. Apo? Edhe thët, unë e isha ishtrim. Në të ndër, thët edhe, aj njëri po i thët grustem aftër. Emma shifa u hadha, febikun fejekun. Thët shërimi i këti do tjetë, me bëhu do të bëhet. Apo? Thët posa ma tha gruja këtë ndër më njës, e kuptova se smundja ime te i kalon mundësit e medicinës aftër. Si pas medicinës, unë jam i vdekun. Apo? Por do të ndodhë shërimin me mrekulli për Allah të zogjerat. Si pasoj, kërkes me El Halim. Apo? El Halim i thënë regullë, të afatizon hala. Apo? Nga se me medicin ti e vdek, do në ka marë fund, dhe për darjetë e kebo, mirë sa kebo, ti shkova. Apo? Por ti për kërkan afatizim me emrin ti El Halim. Subhanallah. Shko këtë lidhje, ti po e kërkan, a si ka thonë shtima jetën. Po përdojt El Halim. Kur e thesh El Halim, a e din tani që është duhet me përmëti me këtë emrëm. Edhe, përkesohet gjendje e shehut, do të dhe ma shumë, edhe që në spital, së të qoftë mjekët atje, me një kujdes të veçantë, pas e shishtë disa për mjekët që kanë pasë rastin me marë pjesë në internimin dhe i shehut, thëtë më njëshin piku ma herët, edhe përse unë nuk i njësha, po kam përritu nga ligjëratët e ti, duke ndëgjue, kam pasë respekt, pasachem, edhe nuk kanë ditë qysh mja kumtu lojme në amputimit këmbës, të marre, së një thëjmë na, këna me ta këputë komën, apë. Thëtë edhe erdhë, drejtori i reportit, edhe fillaj okolla, i thash, kalzëm, qka puna, a duhet që kja, po? Tha po që kjo duhet, i thash, ka zotë që se këtë saktimi Allah, ta zhjallë dhe kone, kjo punë për mu ka mërë fundat. Këptim pajtimit. E kanë fut në operacion, për subhanëla gjendje është përkecu, sa që do tëtë kanë marë shumica e mjekëve vendim që do tëtë mos me fut në anestezion atë. Përshka këse nuk qohet marë. Ase regla me gjithë të që kënë njërë me që gjendje, nuk qohet marë. Për nga se të gjitha aspektet vitale të trupit kanë vdekave. Don, asë kjo nuk përdo nësa duhet, asë nuk përdo nësa duhet, asë nuk po funksionat. Ma dje, ka ra shtypja gjakut 40-50. Don, ma që citata që këtu njëri desë shtu të atë. Ska shtypjet me aftush me gjakut e kështu më radhë. Mëstin detalet e shëndetit ti, po së të qoftë, pajisja jep ke i sej që kënë njëri do manë është duke vdekat. Po subhanallah,
ata 2 mjek që kishin një lidhje emocionale me mua më tepër, thonin na jet xhik, mos më provoj që tapër. Pasi veç po shpërkecu, të provojmë edhe këta, edhe kanë futur në operacion, ja kanë kput komën, thot subhanallahu, thot gjithë kanë prit lajmin se vdiq. Apo thon gazet nuk ka shenja jetë apo. Thot për moment caktuar befas, thot 85% është kthy funksionizimi i trupit apo. Në të habitshme, askush nuk din që ka ndodhë. Thot edhe gjithë mjek, 18 mjek, thot, eksperta të lëmive dëshme, kanë dëshmu dhe janë betu në Allah në Gjallahu Ala, se medicina nuk një kësi rasja. Thot. Andaj thot, kjo ishte kun feje kun, thot. Në gjallu dhe në gjallu, thot. Aj kur thot, në gjallu, këtë mjek, thot, i dek të është, aj thot, në gjallu, në gjallu. Pse? Pse i ka thonë, el adhimul halim, apo? Kër e thirë Allah në Gjallahu Ala, i thënë regullat, thot. I thënë gjitha shkencët, apo? Për mu përgjigjë robit ti që i ka lutur me një emër të vetë.